Pjesa e tretë, dashur miq. Keni dëgjuar gjithë për Republikën e Futbollit aty ku bëhesh futbollist. Ka tre hap që ka munguar Edi Jupi dhe arsyeja është pikërisht kjo. Është ka më të mirat në Ballkan. Është kompleksi, është shumë. Ne kemi qenë, kemi luajtur, do vazhdojmë të luajmë atje. Është një nivel shumë të lartë. Tani shërbimi që jemi brenda, po tentojmë ta bëjmë më të mirë në Ballkan, ëh. Jemi rrugës, jemi rrugës. Do të kemi një asist, një lojtar asist nga ky kompleks. Tani kemi ca të vegjël aty. Ka lojtar shumë të mirë, janë duke ardhur, ka aty brenda. Problemi është që kohët e formimit lojtarëve janë çik ato e ditë, domethënë duhen disa vite. Megjithatë, unë shpresoj dhe besoj që shumë, domethënë në të ardhmen ne do kemi lojtarë të nivelit mirë, sepse kur shikoj lojtarë për shkak në Superliga, apo në kategoritë para, apo në këto kategori që domethënë ka probleme teknike të theksuara, sepse çfarë ti bëjmë trajneri i një Superligë të merret tani ti rregulloj po themi marrën e topit apo pasimin me të jashtëm apo stop. Ku diun se çfarë? Unë do vetëm bëja një thirrje që procesi sportiv është pjesë e ekipit të Republikës së Futbollit me lojtarë si Lorik Canaj, me të madhin Lenc Jeminin, me Gzim Selematin, Glendin Albani, gjithë kjo pleat e madhe futbollistësh, lujtë vetë në Sun. Redi Jubi ka qenë trener, por do të thetë, disë ne trenera ditë këshime Rion Veljen, por do të thetë si trener. Kështu që sfidojmë gjitha skuadrat që duhet të mene. Mosaroni, 11-11. Këte e Mika dhe tona. A ka shriste këtë? Me që fole për procesin. Pak të në thoshe një ndër më të mirat në Balkan, më stëjmë më mirë në Balkan. Se bëm stadiumin, më mirë në Balkan. Kur bëm këngën për kombëtarën më e bukur, kur bëm flamurin e kombëtarës më i bukur në Evropë. Sirati, s'ke drejtë të flasësh, ose disa, diçka, vazhdo ti, a ka krizë ke Real Madridit? Se i ke qefta. Po ka lime i ke shumë qefta. Kriza e Realit është zbutur, sepse është të lutë një Partizani, manush. Për i di që këtëri. Redi, jo, me të vërtet një fjalli, një përgjia për të të shkurtër, të lutëm se jemi këshu. Ka krizë? Ka. Lionel Messi, Bardi, që shpet, ne e bi komend për këtë loj personajim. Lionel Messi. Në moshën 10 vjeqare, sa shikova mesh, fillova të dashuroj futbollin. Edhe jam i idhull. Sepse kish marrë veshje do vitet toti dhe po t'jem jashtë tas mbi radha kur, po t'jem burg tha, bëj një pos. Një javë më shumë, me shi qatë bën futbolli. Kleve i javë më burg. Një kërkes e ti nga kardo dhe për Jemini, se ka një ndeshje ke burgu, që njerëzit nuk duhet lërgojnë pa taku Jemini. Jo, jo, njerëzit vdesin për ta futur brënda. Shpetë në vida. Kishëm të kmesin, betemi të kmesin dhe të këvideo që unë s'jel për ta mbyllur mirë dhe këndshëm gjithë situatën në procesin sot. Anush edhe italian. Edhe ne duhet në dajmë bërek stadium. Tani se dhe ata janë bërek, jo, botëror. Lazanja së bërek, lazanja së pastiqo. Jo, ata kanë tradicionalin atë. Ne edhe ne duhet shpëndajmë brumë, e kanë fjarën se... Apo së nërë dhe italija tani kështë këtë lazanja. Jemi live në këto orë, na vjen e gjëpër bërek. Kemi sërrisht magji në fush. Ka gonë arbitri se këshin për atë në kokë. E pe gëzim. Refleksi. Ishe gotë në verë dhe këshim kap Ishte gjithçka dashur miq. Proces Express, minutazhi nuk na lejon më tepër. Ju vazhdoni gjithmonë me Top Channel. Faleminderit Bardhi, suksese. Faleminderit. Redi Jubi, shihim javën që vjen. Faleminderit. Jemi gjithashtu, Sinemati fjala fundi për ty. U habitri ti që mbaroi. Sa u nxefa ta. Sot ishte emision cilësor. Redi është mësuar me shtesa. Faleminderit dhe të gjithashtu të gjithë televizionistëve. Natën e mirë, javë të mbarë, shihemi të hënën. Ai ishte akoi mesin.